Dashuria për grumbullimin e pasurisë, kodrinave të arit edhe argjendit. Me kodrina, arabët i referohen pasurisë së bollshme, ndërsa fjala grumbullim këtu është shtuar me qëllim të theksimit. Shpreha jep idenë një bollëku, i cili është edhe shkaku i tundimit, diçka e cila e preokupon zemrën deri në atë mas, saqë nuk ka kohë ose hapësirë për ndërgjegjësimin e nevojës për ta ndjekur të vërtetën dhe për t'u përgatitur për botën tjetër. Në çdo komb, gjithmonë të pasurit kanë dëshmuar të kenë refuzuar misionin e të dërguarve të tyre dhe janë pikërisht ata të cilët i janë përgjigjur me mendje masi thirrjes së tyre. Madje edhe nëse ata nuk i përgjigjeshin thirrjes edhe nuk besonin, ishin njerëz që bënin shumë pak të mira dhe larg udhëzimeve të fesë. Shikoni fjalët e të plot fuqishmit. Ata beduin që mbeten pas edhe nuk erdhen me ty, do të thonë: neve na penguan pasuritë tona, familjet tona, andaj ti kërko falje për ne. El Fet 11. Dashuria ndaj pasurisë është pjesë e natyrshmërisë njerëzore dhe është e përzier me mishin dhe gjakun e njeriut. Dëshirat e njeriut janë të pafundme dhe nuk mund të numërohen. Sa herë që dikush arrin kënaqësi, ai kërkon edhe më shumë nga ajo. Njerëzit asnjëherë nuk ngopen me kërkimin e pasurisë, por vazhdimisht duan shumë e më shumë, deri në atë mas, sa që ngopësia e tyre nga njëherë, i shpije që të arrojnë se pasuria është vetëm një mjet dhe jo qëllim në vetë vete. Ata përdorin çdo metodë për ta fituar atë edhe nuk shqetësohen fare nëse ajo është e lishme apo e palishme. Buhariu edhe Muslimi transmetojnë nga Ibn Abasi, Allahu qoftë i kënaqur me të, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: sikur biri i Ademit, ti kishte dy lugina me arë, ai do ta donte edhe një, të tretë. E barku i ti ngopet vetëm nga dheu, Allahu i kthehet ati që kthehet i penduar. Tundimi pas pasurisë jo shumë njerëz edhe i verbon ata përballë obligimeve ndaj Allahut, komunitetit, vendit të tyre, e nga njëherë madje edhe ndaj familjarëve të tyre, dhe në raste ekstreme, edhe ndaj trupit edhe shpirtit të vet. Malik el Eshariu ka thënë se ka dëgjuar të dërguarin Allahut sallallahu alaihi wasallam të thotë: unë i friksohem tri gjërave për umetin tim. Friksohem se ata do të fitojnë pasuri të madhe, edhe pastaj do ta kenë zili njëri tjetrin dhe do ta luftojnë njëri tjetrin. Friksohem se të kuptuarit e librit, Kuranit, do të jetë i shpalosur për ta, dhe besimtarët do të fillojnë të kërkojnë kuptimin e ti të brëndshëm, ku ata të cilët janë fort të ditur do të thonë: ne e besojmë të tërë atë. Me të vërtet, e dim atë dhe dituria e tyre do të shtohet, edhe ata do të humbin atë duke mos e hetuar fare.